Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Kunjufca ka deklaruar se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk janë për të shqetësuar, madje sipas tij nuk ka nevojë të bëhet panik për këtë çështje, pasi sipas Kunjufcës, vërejtjet e Shteteve të Bashkuara nuk kanë të bëjnë me legalitetin e veprimeve të qeverisë. Kjo sepse sipas tij në Shtetet e Bashkuara shohin Kosovën në nivel shumë të lartë se sa e shohim ne. E shohin në rajon, e shohin dhe në Europë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm global. Unë mendoj që nuk janë raporte për të shqetësuar, për të bërë panik. Unë mendoj se raportet janë për të i këtyre ndryshimet në perceptim që e kemi dhe si veprohet në pjesën e veriut Kosovës. E mirë kuptojmë plotësisht atë vërejtje dhe kritika që na japin Shtetet e Bashkuara. Këto janë gjithmonë kritika me vend, sepse në Shtetet e Bashkuara e shohin Kosovën në nivel shumë të lartë se sa e shohim ne. E shohin në rajon, e shohin edhe në Europë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm, që e shohin se është e drejtë e shtetit Kosovës të shtrisë sundimin e ligjit dhe sovranitetin e vetë. Kjo është perspektiva më e ulët, më e ngushtë, por dhe një perspektive së drejtës së Kosovës për të kryer detyrimet e veta, ka thënë Kunjufca. Unë mendoj që këto vështirësi të Kosovës, ndonjëherë me Shtetet e Bashkuara, nuk janë risi. Kemi pasur gjatë veprimtarisë sonë politike dhe disa shpërputhje gjithsesi, se si e perceptojnë atë që është domosdoshme për Kosovën që të ecet përpara, pra në cilin drejtim të ecet përpara. Kjo e ka marrë pra qeveria e Kosovës strategjinë, është një strategji e sovranitetit të Kosovës, kurse Shtetet e Bashkuara këtë proces e shohin shumë më shumë për te perspektivës së sigurisë. Domethënë ata friksohen se Serbia mund të kundër reagojë dhe kjo krijon një situatë jashtë kontrolli. Ky është perceptimi i Shteteve të Bashkuara, kështu ka qenë gjithmonë. Ka thënë Kunjufca. Për raportet me Shtetet e Bashkuara, ka folur të hënën dhe kryeministri Albin Kurti, i cili tha se janë aleatë dhe miq të mirë, por ndodh që jo për gjithçka të bien dakord. Kryeministri tha se rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës, qeveria e ka për detyrë vetëm ta mbështesë. Kreu i ekzekutivit tha para gazetarëve se bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara është i mirë, janë miq aleat, por siç tha ai, nuk do të thotë se bien dakord për gjithçka. Unë nuk kam thënë në qëndrimin e shtetit tjetër, por si kryeministri i Republikës Kosovës kam folur për raportet tona. Bashkëpunimi jonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shumë i mirë. Tani jemi partner aleat miq. Kjo nuk do të thotë se pajtohemi absolutisht çdo herë në çdo vend e për gjithçka. Por në këtë aspekt kemi një rregullore të re të Bankës Qendrore të Kosovës, të cilën qeveria e Republikës Kosovës sipas kushtetutës dhe ligjit ka për detyrë ta mbështesë. Prandaj dhe unë them që raportet tona janë shumë të mira dhe i qëndroj kësaj fjale, ka thënë Kurti. Ndërkohë zyrtarët e lartë amerikan ditët e fundit kritikuan qeverinë e Kosovës për mos përfitje të kërkesës amerikane për shtyrje të vendimit për zbatimin e rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Ata e cilësuan këtë si vendim të njëanshëm që mund të prodhojë pasoja edhe në partneritetin me Shtetet e Bashkuara. Ndihmës sekretari amerikan Jim O'Brien ka thënë se Shtetet e Bashkuara mund të mos e trajtojnë qeverinë e Kosovës si partner nëse ajo merr vendime pa u konsultuar me të pas vendimit për ndalimin e dinarit. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, javën që shkoi, O'Brien tha se unë nuk bëj kërcënime të vangta publikisht, unë do thosha se nëse nuk pajtohemi si partner, edhe ne nuk do të trajtojmë qeverinë e Kosovës si partnere.